sponsor general edhe për këtë sezon. Po thu bën, ha? Po pse bregone, çka ka lidhje? Po thu bën. Po jo, po të qysh, mare, maj, mare, po më vjen pjër hanit. Se mori me të ardë, mare, fantazi për dokësh, hej, qëre? Po thua? Po thua, pa fam, pa fam, që sa mirë po dokësh, si manekene, që shfar trupi mojnë. Hajtë kje pjallë qëtu një gjiro, gane. Shë, që shë, po si Saranda. Unë e si Saranda? Unë e si Saranda? Jo, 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 më falë parë zotin, nuk menova si Saranda, kështu po, ma shlirë, ma. Hajt, hajt kje pja një gjiro që shtu gane, s'filopa. Po thua? Hajt. Prejtë si moja shtu. Ja, jo, jo, një cë për nashe në i kosh. Shka me na pa bre gane, vishu në ti jena këtu. Hajde, hec, hajde, mërë. Ti atëherë sa mirë pa të sfilu atë më kujto o të sfilat melës. Po, ma e mirë a jo më ko. Gone, Shakir! Shakira, Shakira, un momento, per favor! Kërë t'jo i Barcelona se për të tërësë. Ka dole ti! Kakao! Këtë e pës dole! Ej, Melja kona i sfilot, ha? Po qëfar sfilot e bre Allahile, ka pëllin fustanin, edhe po ma të regon? Ha, po ta të regon fustanin, e ata ka po ty orhoni që të fustan teze? Pse? Gone! Fantazi po dukesh, a? I më manjak. Zgudzon njëri asas kompliment me dhonë. Kompliment je pi gruz tone. Far, po është zotin se haruva që t'ka qit pi shpije. Po që t'a po flenë ndë, po. Qapa kërti, qapa zgërdi, qapa kërti në tazër. A, qapa zgërdi është? Që t'ma një tomë edhe një kokër kafën të? Laj më re dhëmët një herë. S'po du mi la dhëmët një herë, se kur pi laj dhëmët, tani pepi i tomëlin, s'po më shenë tomëli si tomëll, po tomëll me... Edhe një kokër kafën mja qita? Qit ja, edhe një kokër kafën, mësë ja qit dy, pa një, se kur pi ja qit dy kokëra, po bërë shumë i fortë, edhe mësë qit gjys tomëlin, po bërë dhe në gjys, po përmi, pak për puni gjys, as përmi gjys... Jo, si klejles, jo, qitë më bre... Gane, fantazi, veç moje ushtrimin, edhe ti, bo ma gati një tomel tjetër kur të këthejna, edhe mësë qitë më kofë, se shumë e forti shumë. Bo ma gati tjetër. Po, këtë është krejt veju kalëcë. Jo, vegane, se s'fona ime. Po, thu s'fona? Jo, be, qa ka me fol? Qka ka me fol? Pse me fol? Qysh, pse me fol? Pse vishti din mu mundre që mu vesha? Shëtiti, a po dënë me fol, a mës me fol? Jo, mërë stilet, po në qa dëna... Se nukëm ke kalëzu... Se nukëm ke kalëzu që e kom edhe një vla, a? Që kom pas që shme të rguo djarë dhe... Së po mërmendja që është ajë djarë jem. Shibre kës, ma mërmendja, lozonjari që shumë thotë... Që e kom i për... A bën me dit i kujt jo mune? Yti. Shibre kës, yti. Po të më thonë, jemi, jim a garë. Jemi, që kom? Në bishki. E, qashtu njejt, joti është edhe artonja. Ke po mërë vlo, kejtë si une, vesh një 3-4 kg ma shumë. O, djallë, një herë jetën time kam qenë rrugova dhe jo ka qenë diku vitit 30, nuk kom pasur e koha të herë. A peshe? Ma moti ka qenë punë, kom harru e porë. Moti.
O, ty veç një herë të vynë me shku dikon edhe qenë. Qështo ke pas kalu një herë ka shpija e Shabanit, që ko Shabani sot? Për ti për mako, se për di, që ko, në bishki? Në zdo leve artani, veç ta dimi se. A ka ma? Jo, nuk ka ma. Ka daj, ha? Qështë ka daj, ha? Nuk ka ma. Gjavne, avdo me piti shka? E që du mu të ranu me këta njëzë, më rezot? A që e përshet që për do mu të ranu me këta njëzë, më rezot? Mane? Po shkoj për ta për të bukoran, ku shi? Jo, më refeze që farë buke, ma lukëve. Ma lukëve, ma lukëve, dush për këtë? Po thua? Shihë ma, tezën, shihë. Ni ti prej sotit tjenë kuzhin, tezi o këtu mba na. O, shiku shpas ka ordhë. Tull, a je Orhani? Apo më zëval, je Artani? Ndështë ta ka qëllua të pari dikun edhe Shabani. Qene, përdo. Jena motre këllabla. Jena po vlozën edhe me këllabla. Tull, njoftoj me tezën tone gakiren. Gakira. Hic, ki nevoj me mjoftu se që ku e posh live. Jo, nuk e ke po. Nuk e ke po që ka bo ma herët me sfilota me këtë postan. E ke shmor, e ke shqit për të para spesh këtë far librin. E a jap ke vap. Bal, pe mu, bal! Veç pe marrë një keks pe mytin në tamël që aty. E që më rekti ma gari? Gane, veç po vishna, po dishna, edhe era, më zgaboni mi anis shovit pa mua. E që të dish, Garibete, fantazi po dukësh, ha? Sheshe, pjakin, e zi, mare duhet me t'ardhë. E, nga, teza di se u kryu ndë situata pazit palak mushme, shka vlan kuzhina tje dhe dishme. Shqipën margarin gjithë të shqipë. E, teze, kom për të mire, kom ma pozitive. Në jërë dishu, tani vishu, me u duk pak ma teza. Po, të në? E pse, be urhan fantazi, po duket? Shqe, be, ke trosë të parë të din fantazi, e diu. Ti, plak, që dënë me hongër në i sen, hajte në kuzhin. Irda, me një herë. Edhe nga mos mos gërdhini atje. I kalzaj lydes. Makarë. Shkoj tezja. Mit, a bën një kafe me ma qitë? Në gjysë ashtu le t'jim, të manë. Oh, Nita, qka thu me ta interpretu një poezi kushtuar ty? Jo, për pres ministre, na në kushtëm poezi. Puni me, ku është marajo plaka, ha? Në burg, në shta. Qysh, të punu në burga? Në shta, nejtë. Ka dajtë, më su gotë, më zë bajeran. Zdu me ta të bajeran. Që të një manë ty, oki. Qa është? E, hajtë, hajtë, që vish pak. Vaka, vaka. U shkoj shakira, më dhe. Brava. Ja, Aran, ja, ja, Badihova. Badihova e ka jetu e lut. Ja, e ka lut, e mira, që kje naimja, ja kush se ka lut. Valla, e keqja, bëllë e luti deri tash, po Badihova dhe poezi dashta mi kushtu mitës. O, oh, ja u hëngësha poezitën e juve. Credit Bank, sponsor general edhe për këtë sezon. O, shihe, ministri ndër, si plak flagrant, që t'ja një kafe prej njëshit njëshave. Dhe beja gati tjesën nga në dyshi i dyshe. Ha.
do t'jeshesh hajri, hape gropunke, se do t'jeshesh hajri, hape gropën ti, hape gropën ti. Qa pat kër? Ku e di vla unë e qa pat? Institucion ma. Qa të është me thamë e qa të punë? Në cilën punë? Kurgjo? Kurgjo, bre, kurgjo, kong! Hape gropën ti, shko në pavdeksi, ne, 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 kong, kong, kong! Kong, pe di unë e që kong, po pse bash këtu, pse bash qatë herë, këtë diçka dërshë me thonë? Naim, kurgjo, sa? Këtë diçka ka dërshë me thonë me qëtë punë. O zbut paka! Që po, e, a e pati me ministrin, e gjallesh, a e njështë i dëshave. Ku jeti deri tash? Hajde, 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 ke zhvallojnë pak ljuta me Shqiponin që aty pak. Ti pas ka kuq faqet pak. Po, me lemi ka kuq e bëm ka mu shpulla. Hajde, që të sa ma shpirti pak. Shka ljëp shatje me shku. Pa, i djali bekimit dhe zgudzoni ta pa shku me ljuta tje. Ja bëjmë në kohë. E gjeta! E gjeta! Afro, afro, afro! Ty pa qka gjete, bra, Ivan? Orhan, Urki, Tull, Tullum, Artan, Cap Vledhi, Shaban, Ate këtu... Kalablak. Ministri din diçka. Din, ministri, diçka nuk ka orë pa lidhje këtu për qatë gropë që këtë e ke qële gropën ti. Aj, diçka din. Qa bre, qa kanë, qa të? Heqube, se burat po flasin shikë. Mu e qëllim. Qa me qëllim, be, avë pa për kukë, qa u bo ka tek t'i kosha e s'ko? Qa atje luj mërë një tapë? Ministri din diçka, ajnë ministri punën, ja ka një diçka për dikuj, ja i ka këshyra, ja to, ka qasjet e parcillat, ja ti i ka këshyra, to farë, senet edhe, e ben dhe pëhini, ndhe pëhini. Pa jebe ti normal, ku qilët gropa me dislokalit, be? Po s'pe qilim me dislokalit, ndhe po e qilim, që t'je hini, ajnë? Ka zonë një brash farë grope, që pa që e lejt farë grope? Që fa bëni atë? He, përgjë, to pedatë që to, laf po bëjt. To pedatëm. Ma abet. Pa. Që mëne me lep që kujtë? Nga këni. Babau mundet me na pave që ta dish, ha? Babau nuk na shese babau, kure din që une jëmë në depo, tu flejtë atë nuk hinë babau. Po të një me mytë lirë dhe me shti gropa? Une se preki, po shanë fritë se preki. Me menja kriminilit ku shkona, po shë? Pa ti të punu me bekimin së në bosh foragji, vla të në... Bekimi kriminele, a? Bashkë të firin telefon të shëqa po fatë, pra, po të zonë të punu në grobës e jo. Që po të kalëzun, po të kalëzun, po të kalëzun, po të kalëzun. Ministri thamë me qenë një grobë. Pa. Për çka, shantë? Pa, për se dim, hala, nuk e dim, hala, po të kalëzun. Veqi, insistojke, shumë insistojke, edhe ka shkojk një nak, bile dhe kënojke. E tash mu po ma mermenja, se unë e menova, e laborova, edhe po ma mermenja, që në atë grupë mundët me pas dukat. O fa, asë grupe, asë grupe, o vesh pak për të në dëgjë, asë grupe si për para që e patëm qëllë një grupë, që të, atë që patëm gjithë do arka me venë. Bravo, kërkoqë, bravo, rol për të rrugë. E pasha, fmitme, sigur, jo sigur sa glëm këtë që këtë e kalasht mi vore, vla. Edhe këtu sigur do të me pas ari dukat, sot ta do ljoqë ka për funi. Kërkoqë, a thash rol edhe të rrugë? Po. Rol ke pares të rrugë i në herë e balë, thash, më s'fall pa lidhje mo. Shati, po thu me qilë, ha? Paj, pe qilim. Okej. Okay. Une nuk preki, une s'qeli grobë. Naim, adin qka? Pe qeli une se jom fort marakli me hap grobë, ha? Jo, Orhan, unë kom qef shumë me qilë grobën, unë
te për kam qef me kaci, ashtu me gjujt dheun, me më knas. Jo, i ljoq, unë kam qef bile bile, po. Jam gjendje dhe moneda. Ket kursimet e mia mi dhon veç me ardh puna unë ja, napat. Jo, unë ja pare me qil di grup, që tu i ki pare të unë du me qil. Ja, që unë 50 euro për qes, unë e qil. Jo, tis me qil as një. O, bekimin e thirë, pa shaf mit. Hajt qil e pra. Da gola. Që për bërje që të? Kur gjo, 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 valdja juve. E, nga që vjetë, a këtu që farë së bëtë rasat? Dit! Që ka bujë qëta që të? Ku e di unë që po bujë qëta që të? Grup po qelin, asë di qka. Grup? Qëtë pa shot, qëtë pa një kafe që të apeshe dur për mdridhen. Hej, gjem. Ha? Qështu krym krye, s'kom qefmi ju po. Po përzini ju diqka. Jo, më e, qa me përzina, me shkua tërë me përzim alteri s'ka. Unë shkova në punishtet e bekimi për marrë lopata kacia që ka këto qene, na shifë në ngropë ma vonë. Ok, jarroka, jarroka një. Ecet, Tull, po të presë në depo. Qa të e pritëm? Mos ga bo, me më organizu farë demonstrate këto. Jo, pa që farë demonstrate? E njëve, orhani me të organizu demonstrata, vishtu që orhani demonstrata. Se mele po kesh, ha? A din që familia jon, familia Bobaj, sa e sa demonstratën e ka organizu bre? 1912, Veselam Bobaj, e ka sponsoru krimin e flamurit nga Marigona. Pastaj vije 1968. Lydia dhe Tezjagane e kanë qindis flamurin në demonstratat e 68-shit. Dalë nga dalë vijet të 10-nishtë. A edhim për ti që i Hydetu Seni edhe Alilajqi, që kone kanë pas këshiltarë, avni Lyde Bobajnë. Andaj ma vonë, 1989-ta, Orhan Bobaj, hej, sa kepën e kombajt. Apenin duhë më në. A, alo shpina më dhamë. Se mërë po rënë, mërë po ti, të në të nëllë të shtatë djeti ke pasë. Vete, babën? Shtatë, po, po ka qenë baj malë, se qëtar. Sa një ma gare. Valim deri të zjagane. Ska përse. A ne, a tja vje po ka një aplauz, a përdo një. Dullum? Bab! Pse përshkare për shkanderim shat pak, a? Pse përshkare për shkup shat? Pse përshkare? Pra, falja, katonarjeni jo, a? Na jem qytetarët fshatit. Pse ka për vakini se në lamit? Se në zdi, a i pas ka për vakini që ka? Ngo, bre, bab, ngo. Nal të shosyt, nal njerë të shosyt. A për sheqi sytu kanë qërru me pa fshatit. Me pa lamit, me pa livadhet. Po thua? Po pra. Orhan. Valla, si du kanë qëru me paljamin? Po m'pyll, pra, m'pyll! Hajde, hajde bre, pap, ki mu knasë edhe. Merë pak ajrë, pasë. Jo, pasë. Hajde bre, pa. Prokredit Bank, sponsor general edhe për këtë sezon. A po dëmë, po edhe pak shëqërë të. A, më prantë, që një djela me sa. Urar, urar. E zme vlo pak një kom shtu se maruva? Ja, vla, po së më dzemë, ma. Shantë, që u të shantë? Marë, do të me t'ardhë.
Marrë do të me të ardhë, kush me u dheqë për në tortë, ma të te. O, falë, rovë, qatë. Qka? Ha? Qka? Gjeta dhe qka? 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 Qa mërë kjo? Ha? Dijone që? Ama, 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 ama! Ha? Qërë... Hyni e shanë frënë veç në ditë, këtë. Po, shë sa midhla me ma ditë, ha? A, thaj shë mërë t'ullë, qërë edhe kontë pak ma t'gata ju kanë buë. Unë e mi t'a trash pi lindje sa tere, su... Le që ati e fshimja japim ganës ma vonë. Po, po, po. Rëmeti, rëmi, hajtë. Po, qëtë. Ha, në shto. Dimo në të... A ma ljuve shpinën që atërë? Qa? Gjeta dhe qka dhe qka? Hajde mo! Vice, pjot qufo! Ama? Pjot pluturuse! Qyre pe qka pët thëm? Qytat par ton, i lirë të par veç ufo e nkon kanë zbrit për dikaj. Qa po thu të lomboce i lirë të atë par ton kanë zbrit para dinosaurve, ha? Ngom. Me marë që t'pjatë kluturuse, edhe atë hyri ju në frënë, me marë edhe me t'ja shqitë muzeut, ka dhe t'15 euro të manë, që t'o shpenzime t'i hekim dyqysh, ha? Uran, uran, uran. A për me një qaj që t'pani se u mërlina, në zina. A, ja, valla s'kallë shu. Ja, alo, se në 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 Masele, masele, masele. Jash, korla që pa bërri këtë? Jash, pa bërri këtë? Ishë në shpil, rrët të rejë, ishë në shpil. Rrët të kështë, që pa bërri këtë për lazë këta? Ha, që pa bërri këtë, shpejtë, shpejtë. Heca të jetë. Rrët, eva, me, që pa bërri këtë, që pa në zemë këtë? O, dukat. Dukat? Jo, ma që pjeni, maj, pjeni, maj, pjeni, Ndoqi! Ho! Ha! Gjeta, ti qka? Qka? Qka, kuko? Qe? Qka? Hajde, këni. Qut, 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 qut. Qa mërë kjo? Qa kjo gjygëm, bëllë? Gjygëm, për qaj e rusi. Po dhe dhe qaj, qaj i vjetër i lirë. Po, pa ma pjepim qaj nga... Qaj i lirë kjo i pokarë, bëllë. Të kosën, rëmik që të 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 shpejtë. Rëmik që të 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 të. Kushta me dalë për i grope? Kushta me dalë për i grope, vlo. Te për i qajtë në zena se më arrova shëncë. Lash më të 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 shka. Qa është e litër? Rama qatë litër? Kur i një ministri që atërë, i ronë toke e mora. Ministri? Po dhe? Pa, mas të të. Që e anglisht? Aj, very, very... A to go free and very... Shati, provaj shqip me lezu? Very, very... Aty ku fryen... Very, very... Aty ku fryen... Pesëmet hapa me kufi... Lum aji që të gjen... Gjum natën nuk ban... Gjegjes! A, shumë të që! Po kështë? Qa po fërë, zëtë në këllim të? Po, thot, se po kështë? A ta, pëlqen fjallë kryqë, a tuja, qka? Për shumë, pëlqen shantë, në fjallë kryqë kudelë, thot, lagje në periferit të Prishtinës, fillon me më. Ma të qanë. Ma të kujtunë, këtë! Veri, veri. Ha. Ha. Gabim kemi kropu. Se? Depo është njogë. Bravo tu! Bravo tu! Valla ta rokë ka njëherë. Ha? Kjo për bjenë që veri, veri, pesëm e topa se ministin depo ini, pesëm e topa për depos në veri. Hej, është edhe një gjanë këto. Qa pa thot këto? Kush e gjinë, gjumë natën nuk bënë. Do me thonë, do me thonë, qaq shumë ka dukat atë, sa nuk zen gjumi natën, dush mi taluatën, dush me rujtë, dukat ka shumë! Këtë i ku, mërë mësë nga dele se tjetër o shancë, o tu! Shkullë ti! O s'der, kur gjë tjetër veç dukat ose ministri din është informum, qatë ju punën, qatë ju kanë lujnë, këtë informatën! O mësë për nga dele farë nuk gotë, anaj sa në... Shuj bre ti! Ti shuj!
Mirë ki, Orhan, sa atë kujtohë ty Amerikantë kur bëjshin matje gjeologjike në për Kosovë me aeroplan verës, atë kujtohë? Mu kujtohë, mu. Së veta bre ty, koqe, atë kujtohë, ha? Edhe për çka nejten Amerikantën Kosovë deri tash, hajtë për çka, për çka? Qa bërënë të... Qa bre ty, qa bëtën, vulletara? Po, vazhë. Hajtë për çka? Amerikantë qëndruan në Kosovë për... Qka be, po ka pjanat? Po ka pjanat? Pa di që t'mjeli grejt! Qërë, për çka? Për dukat, po për çka? Për dukat, pro! Se ke po, a shkun atje në Irak? A shkun në Irak edhe u tërheken për Irakut se u hargju nafta, se nafta hargjohet. Po dukati mbetet gjithmon... Për dukati bol! Orhan, ti i mirë, ti i nëzatë si mirë, engeli, pasha zotin, engeli të e. Dukati mbetet gjithmon dukat! Dukat dhe? Që dukat dhe? E tash? Tash me mësusën, duhet me dalë edhe me qenë një grup tjetër. E jo, valla, mësusën ngellem, une nuk preku ma grup me dorë. O, kërë ka bi grup. Adin, qysh mësusë? Ti më su mëna, dalë une e qeli grupën s'kas, edhe ka marak, për t'kallë zëj drejt. Ja, zba, si len mësusja, në zonë sa të frikë, dhe dalë e qeli grupën, edhe kom qef qashtu. Une shumë kom qef me qeli grupën. Mësusës dhe më knonë, si ti kreve uren me neve, ti shkon shpe për sho, dalë une e qeli grupën edhe pare ja për t'i. Kush, mësusja kompletë rogën e mësusës, ka me dhonë veç për me qeli që t'grupë, so ko qef mësusja. Jo, mësuse, se ti edhe veteran e arsimit, edhe nuk i nevoj me umunu, del që kjo Orhani keq e qeli grupën. Se, urdhën. Ma e pesë edhe një mësim, mësuse. Urdhën. Se pare së kanë qëllu me veti, a mi shkru, une, 5 euro shkru me, une e qeli grupën. Une ti shkruj. Hajde, a u bo, kapi ka cilë, qëllë cilë. E tash, 15 hapa në veri. Hajde, shku, prej, ku bërë? Shka, pa shkën ti, ku, ka i pje veri ju? Veri, i pje Mitrovic. E, po, da, da. Kejt hajvan je. Po ka... 15 hapa në veri, qanej i bje veri ju. Qanej i bje në murë, shanc. Në metra, 15 metra qanej, po i bje njasht lokalit, shaci. E anë ide? Po po tha mos po jenë feta, une i ka po nas bulon, po nas arreston, po nas pështon. Në ide, ti i thujmë ka shpërtu një gypi kanalizimit, ti në toktone për mi hëtull. Po dhe, mësëse, e me bo me në dollë naftë, qa bojnë? Ty ko vetë ngellë. Mësë të prish klasën, mësusajt, mësasajt. Uan shof primën bërjetë në bytë, bre! Ah, që kjo njeri ju prejme ju, bre! Qako? O, dritë në fund të tunilit! Ej, e gjitha një kaldërmë për protesta! Qako mërë, ku i në tonë? O, dhejo, vlo, dhejo dhe një kësi për në vecë. Po, valo, shti! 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 Dolja, që e huzenu gropa. Si durit një trashkë të. Aha, po. Kujë atë dhe që e ka doni? Valaj, se di, mos jem prizrenca me kaldën nuk ka. Mes të lobjeta, lepja ma. Vesh për do këtë si kjo shpila e Ali Babës. A në rruje saj me 40 vetër është. Që e qenë hajgare me bo, në 60.000 metra thëllësim. Jem për do këtë, lepja ma. Ajde, jep, jep. Ajde, ma. Jep, jep, jep. Ajde, apo muni edhe jote, ajde, katajtoj! Shola si më vërë Gjulietës. Pare Gjulietës kënë qëtësi është, shu e zhurë, ma. Shuj? A, pa për ku kemi tonë botë qëtë ra? Pa një alpënini, jo t'i shka? U që kjo, veç paraj së nuk o se këshere nuk këto. Ku po kratë, be? A, shuj? Mos më bëllë të të më bëllë të të më bëllë të. Hajtë pasë anë, hajtë pasë anë. Dili, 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 dili. Kërë, dili, dili, dili. Kërë, dili, dili, dili. A që odre? Kërë, dolë, shtë? Burg, o, djemë prapa grilla, le.
Ku të lëbocë, shansë. Që që polici po plenë. E, më ljojë. U atë polidore të anë, po poshë sotë, në t'jamë. A ti më shëhë shtetit kacin kry. Ja, shtetë më shëhë. I u është të në vejë. Shtetit më gjëmë. Më shëhë ja se grupën e kemiki për grupën. Zbanë, djemë, zbanë. Dja po bënd? Pja që ki rati ftyrën. Shë me kry më shëhë sa polo. Jo, be hajvan si dhemë. Hej, vetë u! Vetë u! Vetë u! Vetë u! Vetë u! Vetë u! Na, shantë! Ska, sa t'je kur gjo! Qysh mre, ska? Po, ka ka shem, grupa! A, kja kiri! Vritë u mbra pa t'je mbra pa t'je kja ta fmit, jo! A, bojës, kërë që t'o kërë me t'y ku ke t'je dhe one kesh? Ha, që me bon mërë t'ash? Qaj bon mërë vëllatash? Shantë, po hi që t'o one në përshet grupë që t'o Shule, sa do t'je veç në shama ujnë në... Po, po, ha, po da një shku si më zëmak i e që... Duhet me hap një grob tri. Unë nuk preku sen me dorë vlat që të përri, me hongër me pimi jepen këta, na e sumë të këta. Ditën e mire bofshi. Ante, tull, une e hapi grobën... Jo, adin qka najmë, une pe hapi, une se jo marakullet. Jo, pe hapi une edhe po shkojmë, po ti shtërojmë një dhët që bapa në kajmakë. E po t'ja u qithim kajmakën për mi. Ma po, pi kajmakë, për gnaqë. Jo, që une e qiri, une e qiri. Herë, hajtë masë për që sopja njësi që. Feta i baby. Feta, që me nënën? Feta... Feta këna mri loshkë diti e në... Greg. O, djema? E mirë? O, jove? Feta, o, jove? Që e bërë? Që e kotri, që? Bërë, që përë, feta. E këmë bo një shërë. Jo, që? Na. Na. Dhe? Tham dve dorëzojmë i piti. Ju lëmë. Fanderit, feta. Zojmë e imbërg, feta. Kështu duhet tjetë gjithë qytetarë. Falemderit. Në fakt, ju jeni qytetarë të ndeshë. Qashtu, kështu. Na lëngrojmë shirën, feta. Falemderit, feta. Mështu se na bini bo këtu në burga. Gjithësësi. Falemderit, feta. Ju lumë. Me qatë qelë tu, kështu do t'jem gjithë që të rrë. Ashtu bra, qashtu. Vite në mirë. O t'jem! Po mua më këllim shenë, ej, këtanu! Qytetarë të pandërgjeshëm. Sponsor general edhe për këtë sezon.